تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd. Të gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi. Prej ti kërkojmë ndihmë dhe prej ti kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumëta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin urën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o robër të Allahut, kini frikë Allahut, ruhuni zemrimet të ti, sepse kush i ruhet, ati, Allahu e ruan dhe udhëzon në më të mirën për ndunja dhe në ahiret, ja përmison të gjitha çështjet dhe jep sukses. O robër të Allahut, gruaja është gjysma e popullit, dhe ajo na edukon gjysmën tjetër. Do më thanë, gruaja është e gjithë shoqëria. Kështu kanë thanë për gruën, dhe të vërtetën e kanë thanë. Ajo është nana, bashkëshortja, motra, halla, tezja. Nëse përmirësohet gruaja, përmirësohet e gjithë shoqëria. E nëse prishet gruaja, me të prishet çdo gjë. O musliman, Islami e ka nderuar gruan, me nderim të cilin nuk mund të arrijë asnjë fe, asnjë metodologji dhe asnjë civilizim. Islami i ka porositur burrat për kujdes ndaj grave, që ato të jenë kurora e kokës së tyre dhe drita e syve të tyre. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu bin nisa'i khayra", ju porosis me të mirë për gratë. Hadithi është muttafaqun alayhi. Dhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "An-nisa'u shaqa'iqu ar-rijal." Pra gratë janë motrat e burrave. Do të thonë se janë të barabartë me burrat në shumicën e çështjeve. Gratë janë të barabarta me burrat në obligimet fetare dhe shpërblimet e veprave të mira. Allahu i lartësuar thotë, "Men 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Cili do mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do të bëjmë që të kalojë jetë të bukur. Dhe do ta shpërblejmë sipas veprave më të mira që ka bërë. Ka thënë Allahu i lartësuar gjithashtu, "Inni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha, ba'dukum min ba'd." Unë nuk do t'ja humb mundin askujt nga ju që ka bërë vepra, qoftë mashkull apo femër. Ju jeni një lloj me njëri tjetrin. Do më thamë, si burrat, si gratë, jeni njësoj në shpërblimin e veprave të mira dhe dënim për mëkatet. Ma dje në Islam, gruaja është mbi vlerësuar ndaj burrit në rastet shumëta. Islami e ka mbi vlerësuar gruën si nën dhe e ka bërë hakun e saj mbi hakun e babait. Kur një njeri e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kush është më meritor nga njerëzit për mirësjelljen time, ai i tha, nana jote. E pyeti pastaj kush, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, nana jote. Përsëri pyeti pastaj kush, i tha, nana jote. E pyeti për të katërtën herë,
pastaj kush i tha pastaj babai yt, muttefekun alej. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bamirsin ndaj nanës e kam bivlerësuar mbi vlerën e xhihadit në rrugën e Allahut, dhe ka thënë se xheneti është nën këmbët e nanës. Transmetohet nga Muawije ibn Jahime as-Sulami se Jahime shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O i dërguari i Allahut, dua të luftoj dhe erdha të konsultohem me ty. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atij i tha: Halaka min a ke nam? Tha po. Atëherë i tha: Falzamha fa inna al-jannata tahta rijlaiha. I ka thënë mos i ndaj asaj, sepse xheneti është nën këmbët e saj. Islami e ka mbi vlerësuar femrën si vajzë dhe si motër. Kujdesin për të dhe bamirësin ndaj saj e ka bërë shkak për të hyrë në xhenet dhe për shpëtim prej zjarrit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men kane lehu thelathu benatin, fe sabara alejhinne, wa atamehunne, wa sekahunne, wa kesahunne min gjithetihi, kunne lehu hijabën min e nari jo në të kijame. Kush ka tri vajza, dhe është durimtar dhe tyre, i ushqen, u jep të pin dhe i vesh nga jo që ka, atëher ato bëhen mbrojtje për të nga zjavi në ditën e gjykimit. Bukhariu në Adabul Mufrad, transmeton këtë hadith me fjalët: La yakunu li ahadin thalathu banatin aw thalathu akhawatin fayuhsinu ilayhinna illa dakhala al-janna. Secili që ka tri vajza ose tri motra dhe është bamirës dhe i sjellshëm ndaj tyre, do të hyjë në xhenet. Islami e ka mbi vlerësuar gruan edhe si bashkëshorte. Prandaj e ka bërë sjelljen e mirë dhe butësinë ndaj saj peshore për mirësinë e burrit dhe burrërinë e tij. Kush e nderon gruan, ai është i ndershëm, dhe kush e poshtron gruan, ai është i poshtër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Më i miri për jush është ai i cili është më i mirë për gruan e tij, dhe unë jam më i miri ndër jush për gratë mia. Islami e ka nderuar gruan si peze dhe e ka bërë bamirësinë ndaj saj shkryerje të gjunaheve dhe gabimeve. Një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O i dërguari i Allahut, kam bërë një mëkat shumë të madh. A ka mundësi të pendohem? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: A ke nam? Ai tha: Jo. I tha: A ke tezë? Ai tha: Po. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: Sillu mirë me të. Krejtësisht kundërtën e kësaj, o vëllezër besimtar, e gjeni te situata e gruas në perëndim. Tek ata gruaja jeton në hijen e mohimit të të mirave, përbuzjes, nënçmimit dhe padrejtësis. Ajo është mallë që shihet dhe blihet. Është argëtim me të cilin zbaviten burrat, pastaj e hedhin. Gruaja në disa civilizime ishte turp për ata që është sprovuar me të dhe pa pastërti nga cila duhet të shpëtohet. Kështu ka qenë në ignorancën para ardhjes së islamit. Thot Allahu i lartësuar: Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih. Dhe kur ndonjëri prej tyre merr lajmin se i lindi një vajzë, fytyra i nxihet dhe i mbushet me mjerim. Ai fshihet nga njerëzit për shkak të lajmit të keq që mori. Dhe zdi ata mbaj këtë fëmijë pavarësisht poshtrimit apo ta varrosin në vend. Asa mbrapsh që gjykojnë ata. Te grekët, gruaja logarite i shkaki disfatës dhe humbjes, sa që e kanë quajtur pema e helmuar. Te romakët, quhej gjales pa ndjenja dhe pa shpirt. Te persianët, ishte qenje e poshtër dhe kur ishte në menstruacion e praktisnin dhe e qonin flej jashtë shtëpis në tend, nga se besonin se bashkjetesa me të sjell të keqe dhe mjerim. Në indi, thoshin: Vdekja, ferri, helmi, gjarpri dhe zjarri janë më pak të shia se gruaja. Te jahudit, gruaja është pronë e cila shitet, pihet dhe trashigohet. Te krishterët, gruaja logaritet shkaku për daljen e ademit nga xheneti. Rënja e çdo të keqeje, koka e mëkatit dhe shkaku i çdo shkatrimi në tokë. Te sekularistët, ateistët, liberalistët dhe epshorët, gruaja nuk është tjetër gjë, pos një robresh në tregun e sklevërve. Ajo shërben si këngëtare në klubet e natës, shërbetore në shtëpitë e pasanikëve, balltare në ekranet televizive
ose çfarë do gjë tjetër përveç se dietë e mbrojtur, e ndritur dhe e nderuar. Ndërsa Islami është kujdesur për natyrshmërinë e gruas dhe natyrën në të cilën është krijuar, e që është butësia, drejtësia dhe dëshira për solisje. Kështu Islami e ka bërë gruan mbretëresh të mbrojtur dhe zonjë në shtëpinë e saj. Islami e ka nderuar dhe është kujdesur për gruan, prandaj nuk i ka bërë obligim disa detyra, të cilat i ka bërë obligim burrave, si namazi i xumas dhe namazi me xhamat. Ngritje në shtëpis ja ka bërë obligim burit dhe ka detyruar burin që t'i sigurojnë nevojat e jetesës për gruan dhe për fëmijët. Nga mëshira ndaj gruas dhe nga kujdesi për natyrën dhe pozitën e saj, në Islam gruaja nuk e ka obligim luftën, por burri është i obliguar ta mbrojë gruan. Prandaj, vdekja duke e mbrojtur gruan është shehid lëk. Islami e ka liruar gruan nga përgjegjësia e pushtetit, e cila është përgjegjësia më e madhe dhe kërkon përballje, lodhje dhe ngarkesë madhështore. Islami e ka nderuar gruan dhe i ka lënë asaj në përgjegjësi dhe obligim disa çështje sipas pozitës dhe vlerës që ja ka dhuruar në dynjë dhe ahiret, në mënyrë që të arrijë në rreshtat e të zgjedhurve dhe të ngriturve. E ka obliguar që të jetë e bindur ndaj Allahut, pastaj të jetë e bindur ndaj burrit. Nga Meri sallallahu aleyhi ve sellem i ka bërë bashkë këto të dyja kur ka thënë: idha salleti lmer'atu khamsaha, wa samet shahraha, wa ahsanet farjaha, wa ata'at zawjaha, fal tadkhul min ayyi abwab al-jannati shaa. Kur gruaja ti fal 5 kohët e saj, ta agjeroj muajin e saj, Ramazanin, ta ruaj nderin e saj, dhe ti bindet bashkëshortit të saj, i thuhet hyr në xhennet nga cila dere xhenetit të duash. Dhe ka thënë Allahu i lartësuar: "Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaybi bima hafiz Allah." Gra të mira janë ato të dëgjueshmet që ruajnë fshehtësitë që ka urdhëruar Allahu. Të dëgjueshme, do të thonë, siç ka thënë Ibn Abbas, ato të cilat u binden burrave të tyre, kurse që i ruajnë fshehtësitë, do të thonë, siç ka thënë As-Suddi, kur burri mungon, ajo ia ruan sekretin, nderin në veten e saj dhe pasurin. Obligimi gruas është të mësoj dhe të mbledh dituri fetare, nga se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Kërkimi i diturisë është obligim i secilit musliman, e përfshin edhe gruan siç e përfshin burrin. Obligim tjetër i gruas është që të kujdeset për shtëpinë e saj dhe të edukoj fëmijët e saj. Në realitet, do shta ky është roli i saj më i madh prej punëve të dunjas në këtë jetë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha." Gruaja është baresh në shtëpinë e burrit të saj dhe është përgjegjëse dhe do të pyetet për kopenë e saj. Muttafaqun alayh. Kurse gjëja më e rëndësishme në kujdesin për shtëpinë është edukimi i fëmijëve me edukat drejt islame. Nëse gruaja e bën këtë, atëherë ajo do të nxjerrë për umetin një gjenerat të drejtë dhe të udhëzuar, e cila do ta bartë pistarin e krenarisë të umetit. Nëna është kopsht që nëse mirë ujitet, do të nxjerrë frytet të arta. Nëna është shkollë që nëse përgatitet, mëson popull me vlera të larta. O robër të Allahut, shejtanët prej njerëzve dhe xhindëve nuk ndalen se bëri plane dhe kurthe për prishjen e gruas dhe për largimin e saj nga Zoti i saj dhe feja e saj. Ata e mashtrojnë me barazi të plot me zburit dhe gruas, në gjithë se Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa laysa dhakaru kal untha." E mashkulli nuk është si femra. Ata përgatisin gruan që të jetë vegël për prishjen e burrave gjithashtu. E mashtrojnë me modat e zhveshjes dhe lakuritësisë, me përngjasim me burrat në veshje, në ecje dhe në të folur e të tjerë. Transmeton Bukhariu nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma se ka thënë: "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihin min ar-rijal bin-nisa wal-mutashabbihat min an-nisa bir-rijal." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i mallkoi burrat që bëhen të përngjajnë grave dhe gratë që bëhen të përngjajnë burrave. Ata e mashtrojnë gruan me iluzionet e dashurisë të fllisht,
me qëllim që të zhytet e gjithë shoqëria në dehje dhe luftë për epshe. Sidomos kur e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijal min an-nisa." Nuk kam lënë pas meje skrov më të dëmshme për burrat se sa gratë. E fusin gruan gjithashtu në punë dhe lëmej, të cilat nuk përshtaten me natyrshmërinë e saj. Bien ndesh me femërinë e saj dhe kundërshtojnë butësinë dhe dobësinë e saj, siç janë punët e rënda të veçanta për burrat. I them këto fjalë që i dëgjoni dhe kërkoj falje tek Allahu për mua, për ju dhe për të gjithë muslimanët nga secili mëkat dhe gjuna. Kërkoni falje tek Allahu sepse ai është falës dhe mëshirues. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawm Al-Din. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد تجيث ربي أي تكون بكم الله زوتي تجيث أكريه سابر تجيث مشير سميت مشير واسد سندو واسد تجيث السجوكيمت دشموي سنبقى تابروه تدريت فرغج الله تنياد تفاشوش ودشموي سمحمد يشترب دي دربوه ريتي Salavatet dhe selamet e shumë të Allahu të qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë sahabët e ti mëtej. O robër të Allahut, në të kundërtën e kësaj që përmendëm për gjendjen e gruas në përëndim dhe në të kundërtën e atyre grave që janë mashtruar me propagandën e tyre, e shëhë se si islami kanë zirë gratë mëdha, të cilat janë më të vlefshme se mira burra. Nëse flasim për ndim dhe për krahjet e të vërtetës, në krye të listës shfaqet nëna e besimtarve Khadijja radhiyallahu anha, e cila ndihmoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e përkrahu duke i mbetuar atij. I ka thënë: "Përkëso, pasha Allahun, ty Allahu nuk të humb asnjëherë." Prandaj zbret Xhibrili nga qielli dhe e sjell këtë përgëzim madhështor duke i thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Bëj Khadijës selam nga Zoti i saj." Dhe përgëzoje me një shtëpi në xhennet, në të cilën nuk ka zhurmë e as lodhje. Nëse flasim për qëndrueshmëri dhe qëndrim të paguhatshëm në fe, duke e kërkuar xhennetin, na shfaqet gruaja e faraonit, e cila e refuzoi dhe e mposhti arrogancën e burrit të saj, duke thënë: "Rabbi ibni li baytan indaka, Rabbi ibni li indaka baytan fil janna, wa najjini min fir'aun wa 'amalihi wa najjini min al-qawm adh-dhalimin." O Zoti im, ndërtojmë një shtëpi të këti në gjenet, më shpëton nga faraoni dhe vetrat e ti dhe më shpëton nga populli keqëbërës. Nëse klasim për ndërshmërin, pastërtin, bënderin, përmendet merjemja e sinqert, e cila e ruajti pastërtin e saj, dhe përmendet nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu anha, për nderin e pastërtin e së cilës zbritën ajetet Kuranit që do të lexohen deri në ditën e kiametit. Këto gra para nesh i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: "Walam yakmul min an-nisa'i illa Asiya, imra'atu Fir'aun wa Maryam ibnatu Imran, wa inna fadla 'Aisha 'ala an-nisa' ka fadli ath-tharidi 'ala sa'ir at-ta'am." Ai grave, përsosura janë vetëm Asia, gruaja e faraonit, dhe Maryamja, e bija e Imranit. Kurse vera e Aishës ndaj grave të tjera është si vlera e Theridit në ushqimeve të tjera, Muttefa kon alejhi. Nëse flasim për trimrin dhe të qenë të sypa trembur, shikoni historinë e Safijes, të bijes e Abdul Muttalibit, halës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila luftoi në luftën e Hunejnit dhe mbrojti pështjellën e grave. Nëse flasim për pjekuri, mendje prehtësi dhe mendim të qelluar, shembull e kemi Ummu Salamën, e cila i dha këshillën e mençur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në marrëveshjen e paqes në Hudejbije. Prej më të mëdhenjve dhe zotrinjve përmendet Fatimia radhiyallahu anha, për të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Sayyidatu nisa'i ahli al-janna", zonja e grave të xhenetit. Nëse e shfletojmë historinë dhe shikojmë burrat më të mëdhenj dhe më dobiprurës në histori,
dat mësojmë se për shumicën e tyre, ose shumicën prej tyre, janë kujdesur dhe I kanë edukuar vetëm nënat e tyre. Po Allah zbukuroi gratë tona dhe vajzat tona me nder, me pastërti dhe me hijab. Dërgoni salavat dhe selam, Allahu I ruajt, për Muhammedin të dërguarin Allahut, si që ka urdruar Allahu në librin e ti, inna Allahu wa melaiketahu ju salluna ala nabi, ja e juha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, vërtet Allahu e bekon të dërguarin, dhe melaiket e ti lutën për ata, o ju që keni besuar, lutëni për ata me salavat dhe për shëndetëni me selam, dhe ka thënë për Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, Men salla alejja salaten, sallallahu alejhi biha ashra, kush më dërgon mua një salavat, Allahu ati jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وأبي السبطين علي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك وهابين لك مطيعين إليك مخبتين لك أواهين منيبين اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا اللهم وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور عباد الله اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً